që jetë, përshëndetje. Faleminderit, hajde urna. Si në shpitone. Mirë se erdhe, njerë. Është një, ko gjani fararitje e ma dhe me kryu një robot shqiptar virtual, po ma spjego paka shumë edhe për mu, po dhe për krejt shikuesit për çka po bëhet fjallë. Po, kjo është, do më thonë, një robot virtual, të cilë kam kryuar dhe është për jetë parë që është kryuar një gjurë shqipe, ku gjithashtu është edhe për jetë parë që është kryuar ku mund të flasë me zë, për gjithë jetë me zë, dhe këtë kam arritur për 3 muaj. Për 3 muaj. Dhe është një licencë nga Microsoft, të cila kompania bazë është OpenAI, që gjithë në Kaliforni, dhe sa unë e kam marrë vetëm si një licencë, dhe pasta e kam kryuar një gjurë shqipe, që tani përdohet që 3 ditë është live. Dhe në website dhe të kërë. Nuk është fjala për një robot fizik, të jemi këtu të kjartë, që jemi mësuar të i shohim robotet të ndryshme. Kjo është një teknologji më e re, një lloj njeriu në vete, që na ndihmon nëse kemi ndonjë pyetje, na jep edhe përgjigje, kemi në dalje edhe disa pamje. Pse e keni mëruar me emrin Besa? Po, me emrin Besa kam mërë sepse e kam pyetur vetë robotin, e kam të me gjet një emër shqip, që është shumë lehtë për të mbajtur në mend, dhe ka një kuptim traditë shqiptare. Dhe pastaj më tha, emrin Besa që do të thotë Besa shqiptare, dhe është një traditë shqiptare dhe ndihet të anëbën botës. Okej, atëherë the që 3 ditë është lansuar nëse nuk gaboj, apo jo? Po, është lansuar që 3 ditë, është vetëm në website. besavizai.com. Okej, a mund të me shujnë do një pytje regjia? Cila është pytja ma e shpesh që o bu këto 3 ditë, a mund është me nga të regu? Jo, nuk muj mi po pytjet. Nuk vrej që par pytje janë. Qenga dhe kogja... Vete mund të shikoj se sa njëz mund të hynë, apo nga cila shetë mund të hynë, por pytjet janë të gjitha anonime dhe nuk mund të vrejnë se qka mund të shkruat. Por ka përgjirë për zëtë gjë duke filluar nga lizit e gjithë shtetit, këshillat e ndryshme. Ku gjendet Kosova? Kosova gjendet në Balkanin Perëndimor, kufizohet me Shqipërinë në Joglindje, Maqedoninë në Joglindje, Serbinë në Verilindje dhe Malin e Zi në Verilindje. Mund të klikosh të ai butoni aty dhe mund të... Me zë? Me zë. A mund të me ndëgju regjia? A kemi mundësi? A jo. Okej, atëherë... Por shumë praktike, sepse edhe mund të flitet, edhe me zë të bëhet pytja, gjithashtu edhe me zë të thurë përgjigja. Vërtet? Kjo është edhe më mirë, qëllimi më i madhë është që ta krijoj si Siri shqiptar, që t'jetë në telefon, ku mund t'a përra për qembo, hej, Besa, me tregoj se është moti sot, apo... Wow, po duket shumë e vështirë për t'u realizuar. Është vështirë, po jemi në proces që ta krijojmë këtë, dhe për moment jemi në proces të kryoj për orë, ku për orë është mërë praktike që të flitet me zë, mund të atërri hej Besa dhe pasaj atë të përgjigje për pytje të ndryshme. Nëse veç e përdore në shpej, mundet mu keq kuptu në ndë një familje, hej Besa, që është sot koha? E fa ndoj të hinë shpej me ndëgju burën, hej Besa, që është sot koha? Pra të duhet të thirë për shumë hej Besa, jo vetëm Besa, ose të thirë në ndonjë mënyrë, haj Besa. Jana, kur jena nervoz, nuk e nina ka pjesën hej heq. Që da kuptoj. Mirë shumë. Jemi edhe duke planifikuar, sepse vetëm tani është vetëm në gjurë shqipe, ku mund të fletë. Kam plan që ta krejë edhe në gjurë tjera, për shumë në gjurë angleza po gjermoni, ku do të dinimoj njerëzit nëse janë në Gjermania, po nëse janë në Zritër, dhe ata mund të apysin në Shqipë, për shumë ku gjitët në Gjermani disa restorane me trego në të famshme që mund të vizitojmë. Komuna apo kjo, dhe pasaj do të spjegoj në mënyrë në Gjermane. Okej, sa ka qenë e vështirë për ty kjo pjesë e dialektit, me qenë se qenë ka dhe me zë? Po, dialekti ka qenë... A i kupton gjithë ta dialektet që i klasim? I kupton, po, nëse fletë me Shqipë, të më thonë i recognize, të më thonë që i bjetë, që i kupton të gjitha gjurë Shqipe, po pjesa më vështirë ka qenë zëri, sepse zëri Shqipë, ende asaj foni nuk e ka gjurë shqipe që të thuash me zë. Google ka filluar, po nuk e ka një gjutë të rjeshëm shqipe që të thotë përgjigjen më mirë. Dhe ishë shumë vështirë ku jemi duke partnership me një kompani tjetër, ku marëm licen gjuhën, dhe shumë shumë do të kryojmë edhe vetë, që të kryojmë një gjutë që do të përdorim. Ta shka po më interesën mu shumë, po më do këtë interesant, me qenë se ta këthen edhe me zë përgjigjen. Kush folë?
Pol roboti. Vërtet? Që është planifikuar do të thonë gjurmë shipe. Tash po më intereson që shpol roboti, veç nejse pastaj do ta shohim. Kjo është planifikuar më shumë për biznese të ndryshme, ku për shembull për call center ku mund ta përdorin. Gjithashtu edhe për që janë customer service apo të klienti si operator të ndryshëm, ku mund të po shërbime telefonike. Dhe kjo është më shumë që të përdorin në këtë mënyrë. Këto shërbime që ofrona, do t'jem pa pagesë, a jam pa pagesë, si shkon puna? Jo, këto për biznese, do t'jem pa pagesë, sepse mund të krej një robot për çdo kompani, që të përgjigjë vetëm për pyetjet e kompanisë saj, apo për produktet e asaj kompanie. Dhe duhet ta planifikoj që ta krej për çdo kompani, pra duhet të jetë me pagesë. Çka na kish kryt neve mas shumë të punësh kur jemi të recetat që mund të jemi përdor ushqime të ndryshme në kuzhinë sa i përket recetave, sa so është i pasur. Po, këtu për shembull e kam bërë një shembull ku tregon receptën e flis. Vërtet? E kam bërë vetëm një shembull ku është traditë shqiptare, më shkoj recetën e flis ku tregon se si është recepta. Por gjithashtu çka ishte interesante ishte se i thash më tregon një menu me 30 artikuj. Dhe më shkuaj këtë menu në një restoranti. Edhe e dha përgjigjen. E dha përgjigjen, pra. Wow. Por është krijuar që të na bëjë jetën më të lehtë, më praktike, që të shikojë si shkrimi gramatikor që të na përmbisoj, e të tjera. Për ndryshe, tash në dalje kemi edhe recetën e flisë, që shbre robotit dhe në me bo flion e hala se mësova këtë recetë që apo më vjeni noti. Êshtë e ardhëmja tek kjo... Është arme, po, sepse do të përdoret, si që thash, në për shërbime telefonike, ku... A i rrezikon vendin e punës njerëzve? I rrezikon edhe për këtë arsye, mendoj që soma shpet njerëz duhet ta përdorin këto që të fillojnë ta krijojnë si biznes të vetin, apo të krijojnë një shërbime që mund t'ja shesin kompanive apo të tjera. Do një ide? Do një ide, si që thash, pra, me call center mund të përdoret shumë lehtë. Se thirë dikush e bën një pyetje. Thirë ku janë të gjitha telefonike, gjithashtu me email, ti mund t'i thuash, më shkruaj një email për këtë person. Dhe thuaj për shkak për shërbime të rrymës apo ndonjë gjë, dhe ky të planifikon të gjithë emailin, pastaj vetëm e kopjon dhe ja dërgon dikujt. Wow. Ato të jenë çmimet e voletshme për shembull nëse jemi tek bizneset e mëdha që mund ta përdorin ndonjë ta bëjë një kontratë pak më afat gjatë. Po do të varet edhe nga numri i biznesit sa duhet ta përdorin, sepse kjo është më shumë përdorur thur për kontakt, pra për detaj, se sa përdorin atë në dhe. Dhe kështu llogaritet kjo edhe pagesa. Për momentin... Sa më madhe është kompania, do më thonë. A po, a? Për momentin, sa fjallë, sa dana e në vendosur a gjithsej, të këbesa vizaj? Përgjigje mund të jebë deri në 4.000 karaktere, dhe edhe pra 4.000 karaktere mund t'i flasë, kjo është gjitha që mund të jetë, po qka është rëndësishme është se nëse bën një pyetje këtu, edhe nuk e që lyen për shembull aty, kjo mund të mbaj mend të gjitha pyetjet. Që janë bërë. Që janë bërë. Pra mund të vazhdosh si bisedë me të, ose nëse ke për çdo ditë që ke diçka në biznes, atëherë mund të planifikosh çdo ditë që ta planifikoj ditën tënde. Kur e ke ndoa këtë ide me tjerët, si kanë qenë komentet artit? Në Kosovë për shkak se ende nuk dinë se si ta përdorin këtë. Nuk dinë se si të flasin apo si të ta praktikojnë jetën e tyre, por në jashtë për shkak në Gjermani ose në Itali, në Itali tani ka vendosur që ta bllokojë të gjithë këtë robot sepse po përdoret shumë në përshkolla apo në përbiznese të ndryshme. Wow, vërtet? Po. Ta në Kosovë ende nuk kanë filluar që ta përdorin apo si të flasin me të, kështu. Ju jetoni në Kosovë apo? Jo, unë jetoj në Gjermani. Dhe sot e patëm fatin të kemi këtu rastisht në Kosovë dhe të jeni këtu në studio të Antoni. Po, sepse jam duke planifikuar që ta bëj me marketing, duke bërë me sponsorat të ndryshme, dhe sepse roboti këtu mund të vanoj 5-10 sekunda, dhe e sa të japë një përgjigje, dhe aty mund të fusë marketing për gjithë kompanit të ndryshme. A, do tjetë kjo e bezdeshme për përdori usit me qenë se e paguajnë këtë shërbim? Nuk do t'jetë, sepse kam në plan që të krejt një, si thot, ads, edhe ajo të hapët dhe paset të mbyllet vetë kur roboti e përgjigjen. Okej. Pra që përdorusi nuk ka nevoj që ta heqë atë apo të hynë në një website,
Nëse pëlqen marketingu, ai mund të klikoj atë, nëse nuk pëlqen ai do të hiqet vetë. Okej, kur jemi tek ne si popull e kemi pak problem këtë punën e besueshmërisë. Nuk besojnë as shumë sidomos te kjo pjesa me na përgjigje një robot inteligjent këtë rast. Qysh ke mendu mja u prezentu klientëve këtë? Po, roboti është i planifikuar që nëse jep detaje pasporte apo credit card, ajo të thotë që të lutë mos më jep pasporta apo credit card. Pra të dhëna, të dhëna individuale, nuk i, të jep sinjale që nuk duhet të japësh. Sa mirë, mirë shumë. Për fond, nëse e kom haru diçka me shtu, mundesh me... Jo, për fond, si që thash, pra kjo është faza e parë që kemi krye website, tani do të krye edhe aplikacionin për telefon dhe gjithashtu për ora. Pra jemi duke bashkëpunuar me kompani të ndryshme që të krye edhe sponsor të ndryshme. Dhe kështu më ndajnë dal ka dal. Gjithë të interesuarit që dëshirojnë të kenë të mundshme përdorimin e këti roboti inteligent, që shmonën me kontaktu me juve? Së pori mund të kontaktojnë, kemi edhe e-maili. Okay. info@besavizai.com. Okay. Ku aty mund të na shkruajnë. Gjithashtu në rrjetet sociale. Pra, së pori me e-mail dhe pasaj, sepse kam lecuar vetëm 3 ditë dhe tani do të planifikoj që të shkruaj edhe numrin e telefonit dhe gjithashtu. Sigurisht informacione shtesa. Mirë shumë, Artet, faleminderit shumë që ishe pjesë emisionit të mëngjesit. Suksese. E mi së dashur tani ndrojmë komplet të informacionit, sepse ka ardhë koha edhe ta ndjekim rubrikën e përjavshme tashmë profesionet që na